Gjithsesi Perez flasin për atë që unë e them pa dyshim, kanë bërë shumë kamera të fsheta që kanë marrë edhe më shumë views, ndoshta prej kohës që janë publikuar në YouTube që kanë më gjatë, por kamera e fshet për ty është ajo që i ka bërë shqiptarët të qajnë. Edhe tani që e mendoj, do me thëmë të përpishim që ti mbaj emocionet, pavarësi se ka kaluar pa kohë, unë di të them që natën që është transmituar kamera jo në fshet, inboxi im në Instagram ka qenë vetëm me foto dhe video nga njerëz të njohur dhe të panjohur, por më shumë të panjohur që më dërgonin videot e tyre duke qarë. Më thëni, ishim prekur në një mënyrë, nuk di, shumë emocion. Vazhdoj të dridhem, pasi ka mbaruar kamera e fshet, fal teje, unë përgati një javë, zgjohesha gjatë natës, e të merruar, nga ëndra të këqija, me mangët, dhe shkoja me vrap të këdhoma e vllajt për ta parë a ishte në krevat. O, zemra ime do të përqafoj. Apo jo. Pak. Dhe kjo ishte, është gjitha falteje. Jam betuar dhe jam zotuar që një ditë të gjitha lotët do mi paguash. Jo vetëm ti, por edhe vllai im, sepse ju keni bashkëpunuar, sepse në fund fundit një njëri shumë i aftë si ty, duhet që të gjeje edhe pikat për të bashkëpunuar me familjarët. Preke pikën time më të dobët. Një natë më përpara se të ndodhte kamera, im vëlla më vjen me dy këmisha në dorë dhe më thotë, nesër do iki në Shkodër. Cilën këmish të vesh dhe jo vetëm si motor, po dhe si pak nën që unë jam për atë, i thash të keqen motra vishe këtë këtej, sepse është me trarë se mos keftot, andej këtej. Dhe me këdo ikësh dhe ishin të njëta temra që u përmëndën gjatë kamerës të fshet. Dhe kështu që pranda ishte aqë ngrënshme dhe ishte aqë mu shërbyë në një pjatë të florin që unë e hëngra me shumë qef dhe pavarësi se e dija që kishtë ndodhur, pavarësi se prindrit e mi e dini se qëfar kishtë ndodhur, në momentin që është faqur kamera, në shtëpin time ishte vaj, do me thëmë nishim vetëm duke qarë të gjithë, dhe realisht, edhe tani dridhem, realisht uroj që asnjë nën, asnjë motër, asnjë vla, askush mos provoj atë ndjesi që unë provova, që vllai vetëm, apo pika me dobët, apo drita e syve të familjes, të gjendet në atë lloj situate. Pavarësi se është zgjedhje, në fund fundit, një veprimi tillë, por nuk do doja kur që nënat apo motrat të gjendeshin në atë situatë. Dhe faleminderit Zot që nuk rash nga karrikja. E sqaruam dhe e diskutuam për të parë edhe për këtë gjë, një gjë që është bërë shumë virale në rrjet. Ti gjensira, njerëz që merren me të tilla gjëra për referuar asaj që ishte teme kamera së fshet, drog, Tani është shumë e çuditshme, sepse vite më parë, njerëzit që merreshin me të tilla punë përpiqeshin që ta fshehin sa më shumë. Ndërsa sot, në kohën që jetojmë, është bërë kaq shumë trend sa dhe ata që s'merren thonë që merrem. Kështu që nuk e di, ma njohim, as njohim se të gjithë kanë dëshirë këtë tendencën që të thonë, ok, unë merrem me kështu, unë merrem me ashtu. Ndërkohë që për mua vazhdon të jetë dalmode.